Partneri ideal, 2 metra. E să bëj shaka. Partneri ideal. Oh, am gustuar. Uf, ai. Partneri ideal. Ok, interesant. Po mendon fizik apo personalitet? Ok, partneri ideal është një person që... Nuk existan. Së existan. Kur të shëtë kalëzaj. Partneri ideal për mu është dikush që më në shmikallu 24 orë pa bu bajat. Një partner që më kuptojnë edhe që kom një komunikim të mirë me të edhe që ka një zamër të mirë edhe është pozitiv. Së di, dikush që e nëzirë vetën të me matë mirën. A din që s'kom nevoj me undru kushun e jam kur jam e ta. Edhe së do shumë shtirë me e bu një santil, po pshatë homenoj që kur e gjej, kom e dit, që I found the one, se më lenë më konë bujani i trend, i qetë, kur du me kajt, kur du me kesh, me kesh. Po, s'kom kështu shumë requirements. E më një zikesh. Dikush që është paka shumë i njejt me mu, po i matur edhe i pjekur në mosh. Dikush që më përshtotet me energji ta. Me konë një sinqert. Mas pare du më një spej parimit që asë një nuk është perfekt, kështu që edhe nëse e lypëm perfekt, s'kena më ujtë me gjithë kërë. Thjesht me kuj sinqert, respekt mbi të gjitha, that's all. Duhet me pas sens në humorit, nivellin më të nalt. Me pas një jetin profesionale, më konë aktore. Është dikush që më plëtson mu, jo si on, po ato të këqijat e mia, me mujtë mi një trajtësu edhe mi barazu edhe mi ekuilibru. Dikush që më kupton, e kupton botën tem, ka sens të humorit edhe muj me kalu kualtit të në bashkë. Po nuk i këshyri pa me në jashme, ma shumë më kona e inteligencës, nëse ti me muajt një muhabet mirë, jëmë pak njëri weird edhe e thell, nëse din që ato me bo, edhe në stop të e pas ato si konkurencë me njëri tjetin të bo ajgare, që kjo është? Jo shumë serios. Një person që mëllet me pas ambicet e njëta, për pas ambicjeve e din sak që adën edhe që asë është ta një njëri që të shtin që për pas më randa është një me to, më randa është edhe me vetën. Është dikur që e një vetën edhe që e din me pranu tjert edhe me i dashtë tjert që ashtë qëshion, me dit me dhanë dashni, me dit me marë dashni në mënyrë të shëndetshme. Sinceriteti edhe mëndësi shpeshore. Një femër që më përshtatet në menimet mija, një femër që është e sjellshme. Më ndesh veç mu, më përkushto kohë veç mu, mos më kërkon kërkan, që ka që. Ideali është veç me kojnë shumë besnik ndaj mija, edhe me mdit me ndosht, sa e duon ato. S'kam partner ideal. I mean, nuk i këqyri është as ideal, për mu nuk ka kur gjë e shpik, varësisht nga personaliteti i njerit. E kam një edhe du shumë. Qaj që e kam? Fjolla. Qaj që e kam? Qëkë që e kam? Partnerja ideale për mua, partnerja që e kam tash, është partnerja vetme që e kam pas në e herë, edhe ka në shkon kogja mirë, kështu që isha dhe vazhdojnë me në shkon mirë. Qëkë që e kam? Jo, vë gjikosh që është shumë me ndje hapën, që s'ka para gjikime ndaj tjerve përfshirë gjithë qka, edhe dikush që është great kështu supporter, dikush që më bështet me qëfar dhe ideja që e kam edhe që është aty për me më gu, fatmirësisht e kam gjithë. Një njëri zhollë që bën love, ko që me u thu, ta bën jetë më interesant. Kuptu shmëri edhe loyalty, ma shumë amun është me li. Dikush që është komunikativ, dhe më thonë që i shpre i te dhe mendimet. Se di, po e di kur të takaj. Long legs, wears platforms gjith, edhe zëshkone definitivisht, edhe ka një shijet mirë të muzikës. Skoli dhe të është me kohën e veçme, ke pjesë a bukuris, e ka kejtë fanat për deri sa është e veçme dhe i qatë pikë, shme lejole e kohën e bukurit. Normalisht vlerat njëjta, person që të kuptoj, pak më lafazan se mua, dhe më thënë të dim të balancojmë njëri tjetërin, kur duhet me qenë më shumë lafazan, kur duhet me dit me dëgju pak. Më kanë lojal, më kanë komunikativ. Shumë mirë shkanë në që se këshë mujtë me pas, ma shumë komunikim mes njëni tjetërit, se në fundit jena krejt njerës. E një person që ja dhe në cien vetët jetës edhe dashnis më përgjithsi qka është për jetën. Më me thonë që një njeri që ndonë ondrat e mija bashkë me mu, kena goals njëta. Ti është dikush që ka komunikim shumë të mirë edhe që është shumë bështes. Për mu kish me qenë dikush që pranën për qëto që jam, normal është nështë ta shumë klishe, po dikush që une nina te për rahat me ta dhe s'kom nevoj me menu 2-3 herë për a me thonë që të cena, a mos me thonë, a më konë vetë vetja, po të nejtën kohë dhe ata me pas që të reciprocitet mes me edhe soj, ose ti, si ti jëtë të ardhëmës, po, qëka? Një femën që më këshyrën si gjatë edhe që si shkoj nerva, që mulla me kalu kohë të mirë në bashkë.
Me kon komplet i pavarun prej familjes, me pas një pun të vetën. Pa më kon që më respekton edhe veç që është ashtu më jap dashni mu, si mu që jam, edhe që s'ka filter. Më kon të amën qyshër të vetë, më kon edhe me mu. Dhe më thonë karakteristika kryesore është mendoj që është me ma për cilë budalakin, apo atë fëmin që shme thonë që mendoj që tone kena mrenda, që me ta pranu që ato, mësë me ta gjëgjë, mësë me këqyrën që ato pjesë, pse ve bën këto, pse ve bën ato, me ta vazhdu që atë loj budalaki, që ka do që i bën ti në qatë moment. Është një person vizionar, që dhe me thonë kur nuk i humë shpresa, edhe nëse qëfar dolloj pozitit që është, që ka shumë mundra, që ka qef me bo shumë sende spontane, edhe që respekton shumë vetë vetën. Nëse respekton vetë vetën, atëherë dhe më kam e marrë pashtu respekt, edhe që është shumë person i kuptueshëm. Që mundohet me zgjesanet jo vetëm thjesht që thonë kur diçka që thehet, nuk thehet më, unë nuk e besoj në atë lloj thënie.